Halil, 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 nalu, nalu. Vesh, vesh, që të Halil. Që ki brezoj? Halil, je bo qollë pi, pi nervozës Jam po njerësit, ftofësh. më kam- Shtini ka krah, njerësit shtini qeni. krah, shtini krah, Halil. Ku, ku? Qollë je bo. Me be, dojnë Halil. më ndalë. Po Halil, mos u nervozo. Për çfarë arsye po nervozohesh? Që brezoj më së nervoze? Mos u nervozo, qetë. Po t'ja e pe, po zotën e pe. Me më thonë mu drejturi, qëfar djoli mut e ki ti, dhe me thonë mu, atë s'di qysh nuk më pëlqi ti vaj. O, Halil, be, mëso, be, Halil, mo. E pse po të vjen një notë, E qa Halil? kena me thonë na milicive? Po i thu është nën mosh. Nën muash? Po. Nën muash me një drejtorin me thikë të kuzhinës. Po e tash, Halil, çka me bo, nashta ja ka tepru drejtori. Drejtori ja ka I tepru. kish kry, apo e këtë vit aty kish kry. Po krejt i kish kry. Krejt, valloj. Budalla. Me so por men, ky ta garantoj me jetë e ka pas ditorin të shtëpia. Se e ka vjedh ditorin? Një herë po, e di që e ka pas, bile kum shkruane. Në ditor. Po. E po zy. Po. Një zë dhe një y, Po. ma morë mendja që Unë ditori veç u konë në Kam shtëpi. shkru edhe kum desh me shkru drejtorit mesazh. Sa herë ta qel ditorin, me po. Kum desh me kërcënu, po thësha shkojnë adin, thësha ma njojnë, se këtë ma njojnë shkrimin. Po të Halil, ngjojnë mu. shkrimin ty. Thësha, shkojnë për shembull e çojnë në policia atje, edhe i thonë shiko kush më ka kërcënuar, a mund ta gjeni, edhe për shembull ma kishin gjetë se përmes gishtave jo se i kam Identitetin tan, po. djekt, a këtë Po, këtu e i di, kam djekt as. ke sos. Po, përmes shkrimit besoj që më kishin njoft. Ha, më i zoj, më i zoj, që dëni me më tranu bre zoj. Pse be Halil? Hajt, ku e ki djalin që lash, a më në din? Në shkollë. A e lypëm? Po? A e qërim derën e klasës? Po. A ke në klasë? Jo, ama sigurt u kam në tualet. Po, në kesh në tualet. Ke në tualet, a? Që ato që bërtita që ma boni ai drejtori dha, qa po poll si magor? Që tha, që ato, a, tush, ua, tush. Që ma boni tha, qa po poll si magor, s'është djali në shkollë. A ke këshyr be Halil mirë në Po, bong? po. Për një Ta me. unë të këshyra, s'është. A folje me drejtorin? Po. E shka tha drejtori? E kesh qa, pe që tyshi dhe që kom. Për një me, a? Tushi, po, po. A që t'ja mjekoj, Halil, Po se s'ki nevojë, gjyna. e kishin mjeku. Gjyna, Po e valloj. kishin mjeku apo dollë? Kush e ka Ma e mjeku? kanë mjeku mëre mjek, rasti është i paraqitën, Ku? në beqarshi. Për një me, a? Po. Po, a shkojna? Shkojna. Hajde, be Halil. Ja. Për një me. Ishin shku te obeqarshia, kishin thonë qështë qështë tushi, ata të obeqarshi që kishin thonë u kry na tushin e selona me i në obeqarshi. Veç unë e ti guxojna me shkua, Veç po. na dy, Për neve po. s'kan thonë Pa, ja, kur për gjo. neve kur gjo. Valloj, e Ne, kena po, që po, drejtor zemër, e kena. Shumë është njeri mirë, nuk e di valloj. Qysh e kishe shkru në ditor një mesazh tash me rruki. Po? E kishe shkru Gunia, ja kishe boni një emën Gunia edhe këtë nisha e kishe qitë. Po, Halil. E pse zoj? Se gjithë më ka ordinati se jena kom me një klasë. Po. Me një bon kena E kon. kishe ngel Sa, Gunia. po, se më vjen një noti se gjithë ka kalu me pas këtë meritat e mia i ka marrë. A di pse Halil, është për shembull, theke mësusja e bajke një pyetje, hajde kush e din, tamam tu e çu dorën unë, e çeke dorën ai, më mirë ke notën, theke ulu pesë e ki. Po dhe po. Po dhe tani për që ata më ka ordinati edhe këtë nisha ja kom qitë. E Edhe jo qysh- veç kjo edhe tjetra, veç e pse qysh, ka shku a- mu martu, me atë tjetrën që e kena post mas bonke. Po dhe, po dhe, a pse që Mu në bonkë më ka post. Po dhe ti e kom nga që Po dhe pse për Po. shembull me mu mos më martu, Ma më shkua ka tjetër shku me bonka ato me bonk tjetër u martu. keq. Ajo ko me tjetër kanë bonk Halil. Po dhe, Me kanë tjetër kanë nuk bonk kon. do të më martu. Po dhe normal. Ashtu, ashtu, shumë e Po se vërtetë. di unë, nuk e di, kë gunia vallojnë. Ja, ja. Ka një herë nuk është normal Ja, nuk kë. është mirë, Ja, nuk o mirë. Që për shembull unë me ty Halil nuk jum kon me një bonk. Po, Amo pse i na martu? keq zoj. I na kon bonk, i na kon ma të A vetë. hina e kryna një shkollë, një klas, edhe ulëm në bonk. Po nëse na mojna martu e zoj, kry puna jo. Po edhe një herë martuhëm. E A pse që kishit martuhëm? ngel qatë nxonësin që e kanë në shkollë, nxonësja ma e mire e ta na kohë, na Halit se ajo nuk është e talentune, unë ja di aftësitë e sojna. Ajo në rrugë kur të më shemu, nuk më përshëndet. Po ty do të me të përshëndet, si të shohim me thonë, Po "O, normal." Zoja, me dashtru të pine, Po koq. normal që do të me më përshëndet, se unë mas pari jam ma e më shume. A je Vend tu- se me më thonë, A je tu e ditë që jeni të mbo hurë. Jo. A je tu e ditë? A bën veç edhe pak të foli. Vend se ajo mu me më thonë, për shembull është që si kohe, vend se me më thonë, mirë mrama. Ajo po vjen, po më thonë, mirë mëngjes. Ty të ka thonë mirë mëngjes, si Po, si po tja? po dhe për shembull Mirë, tu e keni po çu që tushin keni në shkollë. Ajo e pa dit në Halil. Tani po më vjen inati për shkatushin tem, nuk po ma s'pja qesin notën që duhet m'ja qitë, po shkojnë asojna pja qesin, po jo be pash familjen. Jo, tushi jo, ti e kish dhonë notën, po të kallzoj drejt. Po, valla Halil. Ja. A i ke po që ja kom qitë do peshe? Kështu. Do dysha të rrëzonishin. Po de? Po. Pes. Pes, o qashtë. Djallin e përjashtun. Prej Big Brother e ta. Po. Po, shë Po, se tushi i shkon për mi fitu çmimin e madh. Po, shë. Amo të nejtë në shpit e na. Kishim pas veç mi arë paret në zarfe e përjashtun. E qysh, pse shka ka bo? Ku po di, po këtë që i shpurdh. Për një me. Po. Edhe kam thonë, hajt, hicne. Qe. A peshe be nuk është në gjendje as çmimin. Për shembull na kish hek pi kriza, Halil ta kish fitu qat çmimin e madh. E kish ble shkollën krejt. Po de? Mu më kish bën ai far drejtoreshe, çetës. Kthillo bre mo, a bedin, i kena dikun një 46 vjet martesë. Po. Ka, se ku menu asnjëherë. Edhe gjithë i njëjti budall. Që 46 vjet unë të tradhtu. Po, da pishe. Ka, ka. Edhe unë hala s'të më zonë. A unë e ti po? Po ti mu më ke zonë, unë, unë e budalli, pa sherrëne. Shumë Halil interesanta. Amo ti që 46 vjetë, halo, me qitë budallak. Do me thonë që është lup. Normal, Halil, se une, une jam që kjo që jam. Lup, je kun kur të kumor, lup, i apet edhe lup ki me dek. Jam krenore. A je krenore? Halil, a je ma mirë që tash? Ma mirë jam, ja, po të kallzoj drejt. Për një me, a je qetësu? Ja, po, qyre se ko, ko zi e ma zi. A je qetësu, Halil? Po, po, që Se për një me që tash kam me fol serioz, se di që tash në kesh të ta se të të bo, të bo hajgore, të bo shako. Po. Shoka kesh të bo. Shoka, po, po, shoka. Halil, më ka ardhë tepër inati se unë drejtorin e kum pas ex. Më erdh inati, po, më erdh inati drejtori që më po, u çu edhe më, po, mas pari nuk më njofti, edhe tha, ti Zoj, thash, po, urdhna, ku po ma din emrin, tha, jo, veç të drejtova, demek Zoj, kështu zonjë, zotëri, zonjë. Zotëria, zonja, po. Po, thash, as po më njeh kush jam, a? Tha, jo, s'po të njoh, veç pak, Halil. Tha, jo, s'po të njoh. Thash, pse s'po më njeh? Tha, jo, dhe s'po të njoh, thash, unë jam nona Tushit. A, kur t'ja ka nis, t'i ka qelë O den ti kur shkove në banjë. Po, po, e posh, e posh. T'i ka qel krejt, rend, tu m'i kallxu, shka ka bo, shka ka bo sa vrejtjet. Halil, çdo orë, vrejtje, vrejtje, mungesa, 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 çdo orë. Po, po. Tu më erdh inati. Se tha që këtë djali e ta peshe. Nuk tha i Halilit, po. tha i yti. I yti, po dhe po i yti. Mu më erdh inati se këtë gjithë e ka ditë që unë jam e meçme. Tani më tha ku të dul, tha djali kështu budall. Se tani ju prezantova, thash po, po, e din, po, po e di unë. Ju prezantova tani tha qysh më, tha ti e kon shumë zoj, oj zoj, e kon tha shumë e meçme. Pse tha kështu djali më doli, thash, o nuk ja ke po bob. Thash, të shekon ti boba! Ti të shekon boba! Thash, është bo naj farë zavendës drejtori. A din mas drejtorit, Po, zavendës po, drejtori është djali. Po. Familjarizëm shkon. Normal. A ke po kur krejt kur dek dikush krejt parlament të shkojnë me po. Krejt, po se krejt familjar. Se tash nuk e di fort se s'pi përcjelli. Prej që kom dol prej partisë në Ja, ja, me partia na s'jem kërka heq. E Halil qështu? Qyre, po të kallzoj drejt. Ka edhe ma zi. Po. A vetëm ju jeni veç budallëm, po ka. Më dha shpresa për ma, për jashtë kur dolëm. Që të shpresë? Shpresa më dha që mujna me pas diçka. Oj zuj. Ta kopi drejtori zuj, ta rri. Me pas diçka për djale po ta po, fjallin. Po, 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 dhe i fshan to. Po, ju, be, Halit, se djali do të me arrit. Ku pa ta merr menja që mund me kosh tushi tash? Tushi, mm, a ke këqyrë te salla sportit, nuk ke këqyrë. A ke këqyrë? Hajde shkojmë. S'ke këqyrë, Halil. Po ju bre zuj. S'ke këqyrë, apo? Po, Sigurt është te salla sportit. Po ty be djali sportist nuk o. Po është, është. A po e qysh lujke basketbol? Kush? Tushi! Pa çfarë basketbol, Ja po valloj, tushi Ja bajë shumë rrafsh. Zuj. He, Halil. Salla sportit po shihet që tushi që të së. Po nuk mund me po ti pi largit be Halil. Ane, ane, shkojmë, në Hajde, se unë nuk shoh pi largit Halil. Mos u bo budall. Më ke bo si ata kerret bashkë kur të vjen, ka unë më më stërpik. Qështu Halil po m'bojnë? Qysh me dola nena se? Me dola nena shumë lehtë është be Halil po, edhe ti. Po shë e pale ku e ka derën ky? Oj zuj, oj zuj, që dhe më më tranu, po ku je të shkua po dollë? Me kalu shpin se, Halil, që 3 muj më shelë në shpit Big Brotherit. Duhet pak me dol. O budall, He. zhdryp të poshtë e për gjuash e s'kam pare me që të mjeki, zhdryp poshtë, budall. Po e thove qysh me shkua nena? Po çka po do me dola nena pe që dyshit po shihet që s'është ai mot. Po nuk duhet me këqyr piknet, Halil, se kjo është barrierë, këtu nuk muj me këqyr për A po barrierë. thu montazhu që kja? Po dhe Halil? E budall, o budall, e budall, o budall që do me më tranu. Zuj, He, Halil. djoli, Të hec. do me kona i... Si më PUBG-ja? Pa ju bre zuj, se s'po du që ashtu e zuj. Ngëm, djoli ose duhet me kon me nej farë bilardo të lu. Ja të pi nej cigare nej kon. I boft mirë. Po, Halil, se kum vëzë. A shkojna lujna biljard edhe na? E budalla, budalla. He, Halil, A është biljard, po tani? kështu. Po dhe, që ashtu, bilardo që e, po. Po dhe, Ka edhe bilardo, din kështu. basketball është kjo, A, oj po jo. basketball ka ka futbolli. E lop, e lop. Ngëm, He, Halil, he. zuj, He. i kam një 3 euro me veti. A shkojna hajna pyc. Ja, po shkojmë po pim kafe. Ai, Halil, kafe, kafe pi edhe në shpe. Kafe Kafe. të shehrit, o budall. Jo, be, Halil, s'po më pëlqen. Për me? Me një herë tani po du të me shku në WC. Po, dhe se s'pi avlojnë tomlin mirë o burë, më Ja, valla, Halil, pyc po du. Pyc? Po. A, a ban diçka? Po. E kum po dësoka që janë me ngjyra ngjyra. A bani qase me A po marrë. do qase me shku Po. me pi? Po. A mo Halil ku ta pina ato diqysh tani bën si, Qyre? qashtu po du edhe ëne. Nëse se gjojmë djolin këtu, Po. në shkollë, e lëm kur vjen në shpe. Na po shkujnë që të shpepina ka një lang, Po? pi fladitun pak shpirtin, Okej. e edhe si bojmë zot djolit, nëse se gjojmë këtu kur vjen në shpi për të rrehun, për të bojna që mi bon? Me pi ujë me pamuk. Po ujë me pamuk. Me pi kështu Pamukin mi a qitë në buzë, mi a ndryë pak Po. edhe mi shku ujë. ujët e poshtë. A e bojmë qashtu? E bojnë e Hajde Halil. zoj. E ku po shkojna? Hec, zoj, kur të thët njeri, hec, po shkujmë tash mi pi qata suka, hajde. A, ne Halil. Jesu. Qa bo zoj? Ka ka barriera, a? Halil, ma ka kop dorën. O budall, o budall, bre se veç po do të mi mësu. Veç pak zoj. Merr frymë. Një që kishtë të njet, lëshoj që do të poshtë, shtyje dorën për mas. Shtyje dorën për mas, zoj, që dorën, shtyje për mas. Oj, zoj, veç pak, se më kam e te jam ja. Hiqe, zoj, hiqe dorën tonë veç pak, se më kam e te jam ja. Hajde. Qysh mi e kësa temen tash? Po heqi ti tonën, tani unë të nimoj. O budall, o budall, hec, shko me pisak, hec, shko me pisak. Oh, oh! Ta, zoj, mos të më shtim me përdor dhunë se këtë më kopin milicia. He, be Halil, çka ki? Që po i më përshëndet njerëzit. Për respekt, o! Respekt, respekt, ti burrin tanë që e o kryesurja. Mirë mëngjes, Halil. O, mirë mëngjes, zoj. Mirë mëngjes, si je? E, Mirë, faleminderit. Ti? Ka po shkon kështu? Po shkoj të gjej im bir. Pse ku ka hy ai? Ku pe di ku o hi? A do të të shoqërojë? Që kjo budall? Të të respektua, thove. Ti po më respekton zoj, po ti respekton pak mënyrë ma këtënarski. A do më të respektu? Je, që kjo është kitë mangupski. Të kalzej hoptas. A do me ordh one Ha! me ty? Janë temi! Me ta gjetë djolin. Po, zoj se është edhe i yti ai qenë. Me gjetë djolin. Po që zoj të menova që unë mas shkollë të sajde të pi duhan, po s'ka ka. Gishti, Halil. Po dhe gishti, Gishti, gishti. gishti pak. Që shini, a jeni mirë? Pak i qefti. Qyre e dogi. E, dogi, ka ka i mirë për pula. Shumë i bardh, këtë dimrit bëhet këtë i bret. Po së ne shë... A hin mu lona i herë? Mo bre me qemp ishte met bre zuj, bre zuj. O bre. Halila, mos është qitu? Po jo zuj, se s'është kjo. E shka është kjo? Kjo është qeveria. Qeveria o qëto. Jo be Halil, unë e moj me ndryshu kona jo e modhe, E, me u hin gjoma. uj, U hin uj se ka ra shi. Po, a, a mo, su konë këtu në Prizren. U konë Zoj. Prishtinë. A shkojmë te ajo kotja ku... Ku shkojmë gjithë, kur të na del sociali. Po shkujna be Halil. A ko aty qasi suqi që po dune me? Për një me? Pa, pa, qasi suqi. A ko qaj të rusit? Me dije do të me pas. E, beko! Hajt, hajt! Hajt, Tiran! Aj, me qitë posti porositi Halilune. Kan? Që porosit? I porositi njerëz. Njerëz, për çka njerëz ti porositi? Mm, veç i tham hajde ti që të dhe i qaj. Mirë, a, bravo, anë. Ja, ja. Dojnë me mlo me, dojnë me mlo me. Halil, kur del sociali? Sociali nesër. Nesër, a pet kena me dol në qera? Nesër e hejtë, këta. A kena me dol në qera? Po. Pet. Pet. Për një me. Ka. Po, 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 hec. Hec po shkojmë bëjmë që tim kafe, të pim që të farsuki që po thiti. 3 euro i kam, mos mos më aparesh, me thonë jo po du edhe qiton edhe qiton. Edhe një pyet. 3 euro i kam. E, veç edhe një. Kce, kce. Halil, veç edhe një pyet me, me ajran. Pyc me ajran. Po edhe qatë Po suqin. s'kam pare, oj zuj, 3 euro i kam këtë, qatë së ke penë Po kur bes po të Halil edhe ti pare, s'kam pare, s'kam pare. Fukara ishe kon, s'di pse të mora edhe unë e ty. Ti pe që je bo bashkë me mu, i ke bo 2 euro në xhep. Qyre, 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 qyre qeni. Qyre qeni. Ka këqyr pipin. Ku je? Kastravec? Iq mo, iq mo, iq mo se... Tosh, e pse s'je në shkollë? Iq mo se shishen kryet bi, ik, Ku na bëj vjen shish në kry? ik, babës qa? Qysh me babës mos shëm? Halil, A po pin duhan që na? Jo, nuk o duan. o cigare. Po lema të pishë se kum dhezë, që një, dy javë se kum dhezë. Nuk o duhan. E shka, cigare. Cigare. A, cigare jo. Robi, o. Ska- Ku piti ti që unë robi? Nuk o robi. Pak me aron. Po nuk i bëhet, ja bjerë për pak patrona, për mos mos më shërdha alla ile. Unë më gjatë java mos qa, ik. Hec, hec, Halil. Hajde, hajde ulem. Jo, që tu jo. Ik, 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 qu, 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 qu. Që ki mëre që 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 s'po na den? Jo, që tu jo. Për çka, për çka e ke rrë drejtorin e shkollës? Po, një me, a din se më ka thonë, a din se unë i kum pas ex, më ke bë hor para ex-it, më A e ke di që ta ka bo. thirrë drejtori nonën? Po, valla më ka thonë. A e di pse e kum rreh? Pse? Ma nga ngus femnën. Drejtori ta ka ngucë femnën, a? Drejtori ma nga ngus femnën. E qysh ta nguce? E që e të pije birë? Ajo shkoj në banja? Ai pi zyre se ka pas në klas, bërtitin. Ja, të pas ka prej keq. Shumë të pas ka prek Ti pas ka vëlloj. bërtit në zonë, ti ka Plus thonë kur ka klas. konë tu e këqyra, është të shku në WC, as është të shku. Hec çu po shkojnë në shtëpi. Het. Çu, Ik, mos e qash vjen ajo, ik. Kush vjen? kush vjen? Jam në mjekone, ik bojo. A për çfarë s'po na leti mu ula? Ik bo mos qo. A ja, mos i ko me, me femën. Në rregull? Në- Mos i këti ke me dalë tushi babit me femën, atëherë në rregull. Që Unë e përshëndes piktuit edhe, nusen. edhe unë e përshëndes pej që tyshit që që të. Ai përshëndetje bre. Nusen. Unë ta Sa përshëndes. jo kjo është ajo ja. Po, Ka mu bë nusja jeme. Mora ti me pjetë ti me to une. Nështë edhe une. Ja ti jo veç une. Po tushi babit, Ha. që të ka hilu Se apë që e morë pinonës, a? S'po do me kallëzu farnone kia, anë të rane. Ne për të kë. Non, Ha? ti flesh me to deri në 12, une pas mesnate. A, bravo, po do. A, dio, pa që je ti, bre. Qa po A, thot? Qeni, biri qenit, bre. Bash, Vetë valla. qenë edhe babën e ka qenë. Po, valla, Halil. Edhe nonën e ka qenë. Halil, bre, kujdes be Halil fjalorin. Një që njerë, kom thonë jo qenë. Çka? Kamarier, As kamarier, budon! Nona kamarier, a? Jera që tyve ka një pije për meje. Po të i kerona i kun ke vjedh bonka çka u E vjedh? kallëzoj shka po E duhen. kum qenë një bankë, Që një bonk? me dalë të omi që keq. Bravo. Halil! Halil! Po po vesh ndresh, ne jo në vi i marrë që tash, s'ki nevojë mu mënu se tani veç kam bje me pagu ma shtrajt. Po, a kallëzoj unë që pe du me ngjyra ngjyra. Po një sek me ngjyra ngjyra. Po. Për mu një kafe. Pa lele, pse po harxhon pa lidhje kafet qes në shpi? E veç se kafet sherit. Po tani tonë ditën po rrim vetë O bir, po të kallëzoj që ke që kishe punë, Me konë. me drejtorin. O, më shash. A e kish paraqit rastin? Ku? Në isjallë sa? Ja, në obiqarshi biri shkoj kish paraqit rastin. Në biqarshi jo të është kish paraqit, kish thonë kur mos me hinë tushi aty. A më mos tanin se nona ta nërës punën. E, pëqen, bre. Bol, si bukra ime. He, me nonën e ki jap. Emnin si bukra e paska, ha? Qa po thët? Po, zemër, po, këtu jam, mos tanin. Kejt mu më ka gotë, qështu jam konë, po të kallëzoj jam konë. Po, deri me datën 17 mars prej asë që të qe. Dej me të 17 pas ka me nej tushi shtu. Po, Për një kryesa, zemër. A do unë ty du shumë. E shabajën pa djallë. Po, bol, Qysh bre birë, dej me të 17 të me nej shtu, ha? Që unë dini qëtu se po banake pak. Unë me orë që atje. Ndash me orë, hajde ullë ti që të. Qa ki bre zoj që po më njellë zi jo burë? Një muj. Qka? Pa djallë. djallë. Jashtë, se të gjysë të bol pa djallë. Hajde që ka mos më shërdhe. Zoj, shko merr nej, shko merr nej kofe. Çto edhe ndoshta të shojnë të punu, thonë hajde zoj punë. Veç pak. Apo vrejna që ku? Ja, më s'po vrej është një që ke kajt hiq. Ngë, E, qa po? po, shko edhe kallxo veten që je gjallë. Po. Ta, ha, ka bëj tabokin, prap që të në kryn. A me marr frym? Ha? Frym. Pa frym hiq. shko. Kallxo që je e zoja. O birë, Po, i marrë vështë telefonin dhe ana. ku e ke marrë telefon? Me rëpipin, me rëpipin. Me rëmër pipin, Merr. me rëmër pipin. Qaj kështu o burr. Oj zoj, bërja një pip, djallit, Po! se ka ka tu pi birë. Ape do pink, ape do blue, ape do purple. Hajde noni, mua ta ta merr ta ta. A, ata bini purple. Që si pe abi? Bërja veç fare dush. E une halil fore me marr. Ha? Une, Ti edhe ti merre një pip. po fore, purple, blue, Blue. blue. Po, për veti merre blue. Am shkëna. A do pak? Jo më farë birë. Merre blue, zoj, blue. Ani halil, që? Qa zoni një Qa sekonde. ashtu, zoj? A po ma shini grun, që që është punë gruja, qëre, pa, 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 tabakin në kry, llogarit e tash Ku ti. ti derdhët? I do mi do mi do mi. Tabakin në kry tash, qe? Që është farë kamariere e zoja është, që po gabën që ai Merre! pronori që së të e marrë zojën me punu, po të kallzoj, a? Për sa për sa? Pronori është ai lirimi se gjeti. Një gota? Je, një i got, një i plot. Brasha. Që nona ta ka pru purple. Që tushi bobit, që ku e ki pipin? Ka dale. Halila, guxe me marr frym? Merr, merr frim, merr frim, shlirë. Po, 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 po. Po i zoj. Po i gota. Ti që ta bokin zoj pikreje? Sërin kamariera që shtë? Ma Jo. shumë po më dukesh si asi stewardess-ke që jo është në aeroplan. Ani hek ma halil. S'ke nevojë me mua. A do më kërë pak birë. Jo, më çfarë birë. Që halil me ngjyra ma ka jop. O, lumja duka o, që Blue. shkel me ome, a? Blue. Blue, po, Po. në ngjyrë blue është. Qëre, e kum bo si në pishin ku A, po shkujna. dolëm tem që tash. Që për shembull hin halil qito, e sillna, sillna, sillna vërë, që të është bazeni, për Edhe shembull, bjen në edhe sëk. bin bazen. Po. A hina në tem, zoj? A? Se ki dalë për temës. Ma i mojnë. Oj, te. Oj, ti e zë ti hong, Se shabirë. ki dalë për temës. Pa ti hong. Pse bre halil bre? Pse bre halil bre? Joj. Pse, pse po dili për Cila po të pëlqen më shumë? Tema. Te zjatushit. Po dhe cila? E vogla. Që Ua. ajo është diqysh simpatike. Anja po do ta qes. Jo, bësh I kam do raporte unë me to pak a din. Po e di, e di. Që do ta O, qes. mo. Po de? O, të Po mo. de ta qes që dën. Ja, ja. Tushi bobit. A din A që pe shkojna? Unë ta qes ty këto, ti ma qet mu drejtorin. Drejtorin e shkollës. Po. Ani budallani, më qëre, dëni me mshti me bo çka s'ka bo kërkush në kafe. Ju rrehi rrip. Rrip ju rrehi. S'ma prun edhe mu një pip për kafe. Pse po më doni Pa qëtë? ngjyre. Blu. Blue? Po. Ose bëma të portokall. Okej. Sushi Bobit e kështë e boj mot sa dihet. Kallzova po pse, po ma nguc vendin kush drejtori. Bë, tha ti ma nguc vendin kujnë e tushit. Ajo drejtor Tush më e. karatistit. Një të portokall bëma. Qa është? Që Halil? Që i të po brëzoj? Jam të ta maru një zemër. Po, kafe kam e pi me ta. Miro. Qa është? Tushi Bobit. Apo më kallëzën Qysh ja ke qitë terezin ti me drejtorin? Që u bo bre zoj që zoj mos më ba vërca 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 vërca. Na, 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 Jo, po e të t'ja thej, unë t'ja thej. Jo, pa ti. Me një burr? Po. Jo, po po duket. Që Halil? U, ku, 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 ku. Qysh në pipi që të qerin, Po, shkon atje poshtë. S'po shkoj ka, ta qesë që të. Po, do, po e kam sheqerin e ty. Po jo, be Halil, të po ashtu e qitë. Që rëjzë? Ja, ato e hongre. Qile, man, qile, hajde. Qete zë. Kejt? Qete, Gjys? krejt, krejt, krejt. Kejt? Qete, qete. Qa? A pe do edhe një ota? Jo, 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 se s'ka nevojë, se tani në bon shtrejt sheqeri. 4 euro gjysë një paketo. Ku pe din, Halil? Unë e bëj furnizim. Po, a ku merr sheqer? Marr sheqer. Mo, ama kapuçin. Mo be mëse asi se shlung këqyre. ama kapuçin. Këqyre që shu kanë gjitë flokët për bolli. U guboa, që të krejtën e për të kallëzoj hoptas tash. Oj, Lypi ti. gishtat. Hiq be se sens po mbyt. O, sens po mbyt, hiq. Një peshkës do më lo popa. Hiq, s'po du kurgjo. Tushi Bobit, E, vë shëki. drejtorit ka paraqit në polici. Mua? Këshero Na drejtorit... bi qarshi. S'ko ka Po. Po problem. të korrigjoj, më fal. Po, ani korrigjëm. S'ko ka problem. A me so por men e njek drejtorin me thik. Edhe kush ti me njek drejtorin? Kur të më prekëm thamën, jo me thik, po e gri krejt mish e bajnë. Mish të blun. Se ka Me rrejë. drejtorin qyp se maraj. Ama bjen do me shtë blu nonës. Vesh ta, ta gri drejtorin. Më ti s'kum maru që bapa. A dush mish drejtorin me të promë. Ja. Sto, ta. Mishin njeri Ja se di qysh mishin e eksit s'kam qef. Qashtë, E po, Halil, as ti. qashtë. A ta ta gri bopën. Halil, qyre? Mama! Pije. A do ta gri bopën? E s'pja që të edhe pak birë. Po, kesh të ja qitë valloj. Hiq, hiq, Më e këto krejt. Ja, pipin. hiq e krejt këto. Be ma? Ja, kës na vin kurgjo mo. Mira. Ah, që tash, tash kush më në pirë këto. Pije, Halil. Hajde. Hajde. A, bo, po, këshit një. Kinoq. Kinoq, vetë kinoq. He, Halil. Për një me. A më të amaru gjithë në shpe që Gjithë shtu? që shtu, mi qetë që si par mamush që si kofe, Po. i qetë bërënicë edhe birë, edhe e përzin, po të kallzej për dilka Kinoq, specialitet. Kinoq, në për thamë, në i E gjeta edhe një specialitet, a përshem. Tushi Bobit, Ha, bo. ti dej me 17 mars ka ke qëto, a? Po, mos e vano. Po që ki vrezoj që po kohë ti me njëherë? Një muj. Po ani bre në është një muj ditë na knaqmi. Kës është me mbo presion, Gjithë e ku mu rrit gurbetin. po kësë në gërbet, kënë që të kofe pas ka me nej. Po si gurbet, Po Halil. si në gërbet, si në Në gërbet. shpesësh. Me së rrit një A, po, muj bjen, tësh. ta po del temës më... O të Jo, s'kam çka në temë. Shumë betosh një muj dë, bele. Dë, ole, din dë, ole. Jo, s'kam çka dalë në temë, unë, po A, ka po? të drejt. Ma pak dy, ha? Po. Se njoh shumë. A po, be, Halil. Njoh shumë. Del Që edhe baba është i mërzitur për ty. I mërzitur jam. Mos bërtit nëse këtu jeni në kafe vjeta kërset Kam që flok. bajnë. Boll më mos bërtit, Pse? s'ki një lloj me bërtit. Halil, a ma qet një robe aki? Zuj, Di qysh jam tu feel keq. qu shkë merr ma një ujë. Për një me, Po, për një me. për një E ta me. bjen e qika që unë që jem... Zoja se jam të këshuj me shti zoja në punë. Pa sa shefi këtu o buar. Hajt, Zoj. Kur gjo? Ma të madhën zoj. Po, Halil, që? Hape gojën. Po, i mirë o Tash. kë. Hajde. A ban një pyetje. Po i zoj me pi, thash. Më shile gojën veç pak. Qysh më A ban shile pe Halil që, pe, boft një. A, a më gojën veç pak. Fol. A ma jep telefonin ta baj një TikTok be, Po shka. me postu. TikTok po postu. Po. Be ma. Po, po, po. A di që përdor? Po. Okej, ha. Shpejt e bon për babë. A t'loj? Jo, po se jem plot dile. Që i të bo për zuj? TikTok. TikTok? Mos gaba me mu tranu më mine për TikTok, se Jo, që jo, në mos tani, këtë mos tani një që mos u merakos bele për atë punë. E qashtu. Oh, Pasha zotin. U bo zër, kur të ki grun budallis, djallin budall, do me thonë ty të ka marrë. Alo, kush më thirë? alo, Që më thëtë për kush o? po, ama njuftë zonin a. Ah, motrat e veta, në të dhe i pësha. Zonin Breslans për thu që e kama. Zonin e amëla, po. Komunikimin e mirë, faleminderit, po mos e më kuqe. Tezët nuk i thonë qështu. Kush o? Tezët, prit veç pak. Ah, anë. Tezët këkat. Cëlla është, non? Qyre, se une e kom gjithë këtë qenin tem. Po. Për ty e ka babë. Me mu u konë kjo. Po më i shkon që të në kafe, Me për ty e paska. i shkon të pi robi, thëke një doz ma e nol, diçka po robi i shkon të pi, po të kallëzoj. Po po. Po, robi i shkon të pi, E vaj dorën. kësi Lashko me kasko, Lashko me dhinto. Full kasko thuj është tushi. full kasko, ka pi, po. Kush o bre burr? Po, jam me Halilin edhe me birin e Halilit. Na dë thuj. Na dy, Po. një, dy, tre, Dy jo, dy e gjys. na tre jena. Po, dy e gjys. Dy e gjys, Qashtu. u kryn, dy e gjys, jena Po, atje. jam dy e gjys. Hajt. Hajt, më se se tash se. Thë, hajt. Hajt, Të um, jesh është po do. hajt. Ta fos çizme në kry zuj. Kush ke o burr? Motrat e mia. Ani. Halil, fola me drejtorin. Kur? Pak më herët. Me a? Po. Ajo është tash a? Jo, Oh. po, fola me drejtorin. Me drejtorin paska full birë. A dhe që më tha? Shamra. Je, mama, mos e Halil, Po. a dhe që Me atë mut ki vola? a dhe që më tha? Tha zuje pas këzonin Breslans. Në telefon, tha mikrofoni i telefonit për ta merë ka tha zonin na. Shko Ma që era amël. Breslanc? Po tash qa po di unë? E, diçka me ndërtim është. Okej. Një zoll dy cement, Po, vetë që diçka. Tash Halil, qa keni me boj ju bashkë me mu? Po. Kena me shku të shkolla. Po. Të shkolla e tushit. Po, U kry. me kop tushin për dore. Po, gjithësysh. Edhe ty të kopi për dore. Gjithësysh. Edhe kena me shku të shkolla. Po. Edhe, nuk du refuzime. Du veç aprovime. A u kry? Qëta shpiu E bojna kalzaj. me bota. Ngënim. Hajde. Masi të shkojna të shkolla, kena me shku të zyra drejtorit. A, normalisht, e di, e du të me fol Ta qarojna këtë temë, drejtori është X i jem. Po, e di, me di, me di. O, Ta kur deri e qysh, në po, do të me di qysh mu sjell me to, po ju kallëzoj. Tjetra, do të me shku, mi ja puth durt, mi ja puth foqet, Po, edhe mi drejtorit. kërku folje. Ja puth duart. Edhe ti, edhe ti. Qashtu. O, ti, o, ti. Pse une? Qysh pse ti ti ke tu i ro njerit në zyre ke tu i ro. Po unë i bija do i kry drejtorit të tanët, po dur, dur s'ja puth e zoj. Durt e komte në foqe e kim... Oj, goti kini me nejt. Ti shko, Hajde, ti shko sa pore drejtorisht, thove i ki. ti shko drejtorisht për të kallëzoj kisha puth. Amo drejtorin Për drejtorisht ta kisha puth dhe në valloj. Ja, drejtorisht. Jo valloj, një, dy, tik, tik, A ban shpejt e mësuesin kisha. me ja puth tushit. S'ko mësu se Halil atje se e kanë kry ororin krejt. Koka që ke sjell ti mi ja fut drejtorin. Ik, në dy e gjysë Halil e kena ororin për me shku terminin, sa pore i ki? Tri herë. Te? Unë hiq. Qysh hiq? Jo se lirimi pagun mua. Lirimi që pagun ty, ani edhe mu mi pagun lirimi valla. Ja ty jo. Ja la po. Ajo dost jam. Ja, dhe Ale, mu mi edhe pagun mu mi pagun lirimin. lirimin, A ja ki numrin? Po, se ty kam. Lirim shumë. Lirim amore. Qyre që ti shumë. Ja la edhe mu mi pagun. Me kam bë flet. Me drejtorin. Me lirimi be faqe. Valla i lirimi një të thirr. Alo, Lirim, A thash. S'ko gojle be leje. qysh je? Se e din që numri jam. Jo, nuk është tushe. Jo, s'jam as femna tushit. Ma e din. Po, po, jam nona tushit. Pa, Mos më ke ashtu i që po flet me non tushit. po thët mos më kesh që po flet me non tushit. Që e thuj nervozova? Kush po thët? Halili Njoni. thuj. Më gjej. Njoni po thët, po. A se, ti, Lirim. Që bese e kum pi një boronicë që të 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 tani llogarit ma, din, fal ma. Jo, qysh me ta llogarit me ta fal. Llogarit me edhe të më thuj, bashk, so pije janë të e falme. Valloj, ja qëlluve. Po, valloj. Ani, pro veç temën krye, këta tjertë, këta i paguin. Po tash qysh i paguj, nuk e di që do, unë t'i bim, se në 2 e gjysë e kena një termin dhe të drejtori. A ki me qetë të plua, që na i sen vina punoj. Mas orës 2 e gjysë, t'i bi këtu për shembull te lokali edhe qa dushtini me bon. Dash WC-ja me fshin, dash ka dush. U krylir e majt. Hajt, tëng. Ta gjithë ta kum po shere. Hajt. Pse? Tezët pa të hongër mos me qa. Që jo, e një qëllat. Qënë me shku te drejtori për një herë. Jo, më shko. Zuj, Kemi ble me 3 euro, kemi ble pyt, drejtorit, kemi ble napolitonk, drejtorit. banana, Ju më për kërkim folje, edhe një sëk. Zuj, unë Artikul. e puthi drejtorin nëse Kape ti këtë telefon. Unë pas ka shkru, prej të më bashka shkru femra. Zamër, sum po vi sot, Se jam me tjetrin. se Bobi e ka një farë pune në komune edhe të drejtori. Kap ma dorën, Çu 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 kap ma dorën të knej. çu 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 O, një mosha kini. Hajde Halil. Ka unë dera. Të muzika po do, të në jashtë, të jashtë, jashtë. Jashtë! Po të të rente i pasha zotin.